kam shoqëruar profesorin tek Pierre Cardin në City Park. Edhe nuk më thema, bënë e surprizë nuk e, më bënë e surprizë. Sidomos për një person që ka nevojë mbi gjitha për shkuar tek një mbrëmje gala. Jam e sigurt që gjitha masat edhe ke gjetë pikën e duhur. Do i gjeni këtu, por profesori ka rënë pesh, duket që ka ardhur në super form, kështu që jam shumë kurioze të shoh se çfarë mase ke shkuar. 52 që është numri im i dhe. E shojmë pak se çfarë mase ke shkuar edhe kush do të rrijë. Që kam rënë, kam rënë fakti, dhe po ta shikoj. Unë them që ke rënë shumë, po ki kujdes se edhe ai shumë profesori po na do të thot nga stresi. Me siguri e ke nga stresi pikëve? Profesor, po ke një si duket. Edhe këtë mund ta provosh. Kam do të bëj shumë. Prit se kam surprizë të tjera. Okay. Po ti dukesh si dhomë. Fantastik. Nëse do kish do martohesh edhe një herë tjetër, sigurisht më mua me këtë kostum. Jora dhe Eni, prit t'ju shohim pak mirë, t'ju fiksojmë kush është Jora dhe Eni, ja këta të dy janë. Të bukur dhe
Gjithë energji. Astrid, që ke bërë kësa e mambuja? Muzik pak në vendos maestro, se nuk rrim do të pa muzik këtu, se mezin apresin shumë njerës që të marrin këtë gëzime dhe këtë energji, ditëve të hënë ambroma. Të dëgjojmë qërë do thot juria dhe pasaj do flasim pak bashkë. Robert. Mirë, po e fillojmë nga, Iliri. Përndaj po e mire për sipër. Ma, dëgjo, në provat duhet shkëllqyshëm shëndodhi, kaloj në momenti u e humbët atë sinkronizimi me qifte njëri tjetrit, njëri fillojmë para, të fillojmë pas, se dy herët e para ishte kështu në këmbë, çdo gjë ishte perfect. Shëndodhi pastaj, profesor shëndodhi. Më më duk mirë gjë në më. Jo, ishit në regu, po përsa i përket të dy qiftet, po kërceni për qef vetë pastaj. Ishte momenti kur pjesën e fundit ikshin të dy së bashku. Që ndodhi, unë iset më përpara, më pas, u nga të ruar pak. E ndodhi, s'ka problem. Monët? Valbona? Në fakt, jo, profesori e merë muzikën, e bënd të vetën, ushtrimet e Albit i kam suar në mënyrën më të përsosur, dhe nuk e kupton që një moment në fakt nuk ishit sinkron. Dhe kjo është më e bukur sepse ti kënaqesh duke kërcyer, edhe nuk e ke mendjen, që të rikosh nëse jeni apo s'jeni sinkron. Ke mua nuk erdhi fuqishëm ajo mungesa e sinkronizimit, sepse kur juve kërceni unë ri ju shoh edhe po mbi të gjitha, të paktën kur jeni aty vërtet e shijoni atë që po bëni, kështu që për këtë gjë ju përgëzoj. Duhet të jepni energji, sepse vetëna, u përkënesha vetëm kjo ajo ideja e parë që në fillim ishte të dy, në regull, dinit levizjet, qëndruat, po shikoni njëri tjetrin ku qëndrojnë, sa po filluat që kishit të dy qiftet së bashku për të bërë diçka të ngjashme, dikush shkoi më shpejt, dikush që nga dalë aty ndodhi e gjitha e ndryshimi. Me gjitha e nga energjia ishit të dy mirë. Ilda, s'kam arruar me... Përshypin që ishte shumë shpejt të ritëm, dhe ndaj ndoshta mund të pasur në një luhatje të vogë. Kështu, ka që shpesi ishte dhe në prova, apo kjo ishte hera parë që ndjet e tjilë? Ka që shpejt. Me sa të vetë emocionet, kam bërë gjën e vetë. Ilda ti shkëlqeje, ishte shumë bukur, atë pjesën tënde, një mrekulli. Në Astridin do të qëmë në Hawaii, kotri këtu, me Tiranën, me katër stin, shko atje ku njerëzit e stakojnë mëndjen, problemet off, them unë. Pa tjetër. Ta dhonë kështu me nëjë shumë mirë. Të gjenë një sponsorizu si të dhej biletën e ta qëmë atje për një dy javë, për qef. Robert. 7 pik. 7 pik, Valbona. 8 pik. Ilir. 7 pik. Bukur. Mesatarja pikve është 7.3, njësoj sa Nora dhe Genti mund të shkoni t'i bashkangjiteni triumfatorëve të momentit. Bravo Astridit dhe Ildës!